Në kuadër të shkollës fillore Gjergj Kastrioti Skënderbeu në Trijesh me 23 mars 2026 është hapur zyrtarisht njësia edukative e kopshtit Nën Tereza me emrin Foleja, duke shënuar një hap të rëndësishëm në përmirësimin e kushteve për edukimin dhe për kujdesjen e fëmijëve të moshës parashkollore. Hapja e kësaj njësie pritet të lehtësojë ndjeshëm jetën e prindërve të zonës, të cilët tashmë do të kenë më të afër dhe më të qartshëm institucionin ku fëmijët e tyre mund të përfshihen në aktivitete edukative dhe sociale. Përmes programeve të përshtatura për zhvillimin e hershëm, kjo njësi synon të kontribuojë në përgatitjen e fëmijëve për sfidat e shkollimit të mëtejshëm, duke nxitur kreativitetin, bashkëpunimin dhe zhvillimin emocional. Të nderuar të pranishëm, i nderuari drejtori i shkollës fillore Gjergj Kastrioti Skënderbeu, zotëri Tom Lucaj, të dashur voglush, prindër, kolegë dhe përfaqësues të media. Jemi mbledhur këtu në Trijesh për të shënuar hapjen e një njësie të re edukative, një ëndër që sot po bëhet realitet. E dim të gjithë që jeta në zonat malore ka sfidat e veta, por kjo nuk duhet dhe nuk duhet të jetë pengesë për edukimin dhe zhvillimin e fëmijëve tanë. Çdo fëmijë meriton mundësitë e barabarta, pa marrë parasysh se ku jeton. Duhet të theksoj se kjo iniciativë ka lindur pikërisht nga prindërit, të cilët shprehen dëshirën dhe nevojën për një hapësirë të tillë për fëmijët e tyre. Kjo kërkesë u shqyrtua dhe u mbështet nga Këshilli Drejtues i kopshtit dhe shumë shpejt mori miratimin edhe nga Ministria e Arsimit dhe Inovacionit. Ky është një shembull i bukur i asaj se çfarë mund të arrihet kur prindrit, kopshti dhe ministria bëhen bashkë me një qëllim të përbashkët të ardhmen e fëmijëve tanë. Kjo njësi është dërtuar me shumë përkushtim dhe dashuri, me bindjen se investimi më i madh që mund të bëjmë është tek fëmijët tanë. Këtu ata do të hellin hapat e parë drejt dijes, do të mësojnë, do të luajnë dhe do të rriten në një ambient të sigurt dhe të ngrohtë. Falenderoj nga zemra të gjithë ata që kontribuan në realizimin e këtij projektit, Ministrinë e Arsimit dhe Inovacionit, komunën tonë, udhëheqësinë e shkollës fillore Gjergj Kastrioti Skënderbeu, si të dhe të gjithë bashkëpunëtorët. Të dashur fëmijë, kjo është shtëpia juaj e dytë. Ruajeni, mbusheni me buzëqeshje dhe ëndra. Uroj që kjo njësi, të cilët sot e kemi emërtuar njësia edukative Foleja, të jetë gjithmonë plot jetë, gëzim dhe suksese. Foleja simbolizon vendin më të sigurt, më të ngrohtë dhe më të dashur, aty ku fillon jeta, ku rriten ëndrat dhe ku çdo fëmijë ndjehet i mbrojtur dhe i përkrahur. Ashtu si zogjtë e vegjël që rriten në fole, derisa të marrin fluturimin e tyre të parë, edhe këto fëmijët tanë do të rriten me dashuri, kujdes dhe dije, derisa të jenë gati të hapin krahet drejt së ardhmës. Institucioni publik parashkollor Nën Tereza është sot një institucion serioz dhe i besueshëm, që çdo ditë fiton besimin e prindërve. Numri i fëmijëve që ndjekin këtë institucion është në rritje të vazhdueshme dhe sot kemi arritur në 468 fëmijë, një tregues i qartë i punës, përkushtimit dhe cilësisë që ofrojnë. Në institucionin tonë punohet me plan dhe program të mirëfillt edukativ në një mjedis të sigurt, të ngrohtë dhe mbështetës për çdo fëmijë. Vizioni ynë është i qartë, të edukojnë fëmijët që ndihen të sigurt, të vlerësuar dhe të përkrahur, duke lënë atyre bazat më të forta për jetën. Dhe pikërisht mbi këtë vizion, institucioni publik parashkollor Nën Tereza do të vazhdojë me përkushtim rrugën e tij drejt zgjerimit dhe zhvillimit, duke hapur njësi të reja edukative gjithmonë në shërbim të fëmijëve tanë. Faleminderit nga zemra dhe urime të gjithëve. Banorët e Trijeshit e kanë mirëpritur këtë investim, duke e vlerësuar si një nevojë të kaheshme për komunitetin. Ata theksojnë se hapja e njësisë edukative jo vetëm që krijon kushte më të mira për fëmijët, por njëkohësisht ndikon pozitivisht edhe në zhvillimin e përgjithshëm të zonës. E nevojshme a kanë, sepse shqyqyr që kanë arë këto kushte për me i përmo dhe fëmijin, jemi edhe në të knaqën, inshallah suksese për të tanë, inshallah dhe ma shumë kanë me kanë për me arë në kopsht këtu, sepse për para janë ka kushtet shumë ma të shtira, nuk janë kanë mundësi si sot, janë ka fëmijë besa ma shumë e shumë, por prapë se prapë sa do që janë, është kanë nevojshme dhe uroj sukseset
të gjithëve që jeni mundësua, jeni kanë si na si ju, por ju ma të shumtit për me prunë këtë situatë, për me arë dhe fëmija këtu me kalua kohë me raso, për me kanë si regull ma kolaj për me fillu edhe mësimin shkollor në parë në klasë. Institucionet përkatëse kanë bërë të ditur se do të vazhdojnë të investojnë në përmirësimin e infrastrukturës arsimore dhe në krijimin e mundësive të reja për fëmijët dhe familjet në zonat rurale. Më shumë mbi ndikimin e hapjes së kësaj paralele u shpreh edhe drejtori i shkollës Gjergj Kastrioti Skënderbeu në Triesht, Tom Lucaj. Përshëndetje edhe për juve, mirë se keni ardhur. Përshëndes edhe gjithë të shikuesit e televizionit bëjnë. Në më thasaj për këtë paraleles kështu është në kuadrë të kopshtit do thot Nën Tereza, pra me emrin Foleja. Do thot në fillim kur edhe u emroa drejtori gati para një vitit, këtu pra me kontaktoi drejtori i kopshtit, zotëri David Junçaj, bisedu me pak për mundësinë e hapjes së kopshtit këtu edhe thomë se duhet të shikohet pak numri se sa do të jenë të interesuar për hapjen e këtij kopshtit pra të kësaj paralele këtu dhe pas disa kohëve u interesuam domethënë vazhdimisht dhe duke pyetur prindrit e pa me se kanë interesim domethënë dhe patën edhe numrin i fillestarëve kallën nga kjo zonë, po kallën do thotë nga zona tjera nga pjesa e Kakarrisit domethënë dhe Omerboqet, të cilët do thotë edhe nxënësit që janë në klasa e parë dhe në klasën e 9 të frekuentojnë shkollën pranë këtij institucioni, do thotë kanë vëllezër e motra do thotë më të vegjël dhe ata do thotë kanë me kënd këtu kanë me ardhë, me thënë, këtu në paralelin e kopshtit. I zëma që ka shohim ma problematike, me thasë se numri do t'jetë edhe maj malë, ka me kënë se është problem udhëtimi, për shembull. Se autobusi i shkollës do të është i bushën plot e përplot dhe me thënë me nxënësa, se i bjen nga, si shtamen, nga zonat të tjera do thotë për rreth Trieshit. Po ashtu do thotë kemë me pas edhe nga zona e Trieshit ka të interesuar, do thotë ka vazhdimisht, është e rëndësishme do thotë kjo zonë sepse do të vinë me të përgatitur në klasën e parë, do të shikojmë se do të kemi nxënës për klasën e parë, dhe po ashtu do të thotë kem pas raste se prindi ka pas nevojë me ardhmë ne aty domethënë 2 java, deri në 2 muaj ka pa nevojë derisa socializohen fëmija, shësnohen me njëri tjetrin, e ka pas problemet fillestare. Besoj që me hapjen e kësaj njësie edukative, do thotë do të shoqërohen dhe kështu do thotë do të jenë më të përgatitur do thotë të vazhdojnë në vim pra procesin mësimor pra në klasën e parë. Edhe si përfundim do thotë doja të falenderoja këtu do thotë gjithë ata që kanë mundësuar domethënë për hapjen e kësaj njësie edukative duke filluar me Ministrinë e Edukimit, të Shkencës dhe Inovacionit, po ashtu Komunën e Tuzit se gjithnjëherë e gati do thotë të bashkëpunojmë për zhvillimin e këtyre projekteve, po ashtu falenderoj edhe zotrin David Junçaj, pra drejtorin e kopshtit, dhe siç e thënë në fillim të gjithë ata të cilët kanë ndikuar do thotë në realizimin e këtij projekti që për mendimin tim do thotë është shumë i rëndësishëm, është i rëndësishëm edhe nga aspekti tjetër sepse një ndër arsyet kryesore, një ndër faktorët kryesorë ka kanë shpërngulja e popullsisë ka kanë për arsye se nuk i kanë pas këto kushte pra. Nuk i kanë pas këto kushte, duke filluar nga hajde tash mos them Belanat Periull me kopshtin. Shkolla fillore ka ekzistuar, por do thotë dim se arsyeja kryesore ka kanë shkolla e mesme dhe për këtë arsye për shembull pikërisht edhe unë pikërisht atë vit familja jonë do thotë jem shpërngul dhe kem vazhduar të bosh se andash të ndjekim do thotë shkollën e mesme dhe nuk kem pas mundësi po atë nuk janë kanë as këto mundësi do thotë të kemi autobusin e shkollës. Pra, e tani do thotë i kemi edhe këto mundësi, që shfrytëzoj rastin ti falenderoj do thotë edhe marrëgimtarë do thotë tanë nga diaspora të cilët i kanë mundësuar do thotë këto kushte dhe pak a shumë ka ndryshuar situata do thotë në atë aspekt.